kimikatet me emër të përgjithshëm siç e jepin ne në industrinë ushqimore, i njohim si aditiv ushqimor. Domethënë, aditivet ushqimor janë ato shtesa ushqimore të cilat shtohen qëllimisht dhe mu pranë pëlqeu një ajo gazetare ke materiali, shtohen qëllimisht dhe bartën tërë në produktin përfundimtar. Kuptohet për ka një rol teknik, teknologjik, ruajtje e tjerë e tjerë. Por gjithmonë është rëndësishme që bartet në dalim nga ndihmësi teknologjik që mund të përdoren, po që zhduken gjatë fazës përpunimit dhe nuk ruajnë produktin përfundimtar. Aditivet ushqimor kuptohet brenda disa normave janë të lejuar dhe lejimi i tyre kuptohet mjaft qartë nga çdo konsumator shqiptar dhe europian, sepse mjafton të shofësh në etiketë dhe do shofësh një sër numrash e. Do të thënë është e drejtë ajo që thoni ju që nuk ka produkt pa këto numrat e, që në thojza në mënyrë sa më popullore janë kimikate ose aditive siç i njohim ne. Dhe sa më shumë numra e çifni në etiketë, është një e e madhe me ca, me një numër shifror me 3 ose 4 shifra, nga mrapa, aq më jashtë naturalitetit është ky produkt. Por jo se është i pasigurt, sepse po ta përdorësh aditivin brenda disa normave të caktuara, aditivi do të thënë e kryen funksionin e vet dhe ty nuk bën asnjë dëm. Përveç sa që të jenë sigurt njerëzit, do të thënë ne nuk kemi në atë gjendje sot që të llogarisim, për shembull po marr bezoatet, që janë konservatet, bezoat sorbate, konservatet kryesor sot në treg, s'po ndalim nga antimikrobialet, duhet kemi parasysh, asnjë nuk e bën këtë llogari në shtëpi, ça produkti konsumojmë, a ka benzoat apo jo, dhe mos kalojmë dozën ditore për peshë trupore. Sepse ajo pastaj që ke fëmijët, që pinë disa pije të ambalazhuara në për, s'po i vë emra, në të ambalazhuara në për ambalazhe pa hermeticitet, e kupto, që të cilat to ruhen me aditiv. Do të thënë, duhet pas parasysh ça konsumon dhe sa mund ta tejkalosh dozën ditore për çdo klasë aditivet. Klasët e aditive janë shumë, aditivet janë shumë, unë po t'i rendis tani si ma sistemi ndërkombëtar të numërimit të aditive janë 1500, por është e vërtet ajo që Agjencia Europiane e Sigurisë Ushqimore, EFSA, në përmjet komisionit që ka në Angli për toksikologjinë dhe sigurinë e aditive, çdo 3 muaj heq nga lista dhe vën nga lista. Unë po japi shembull shumë të shkurtër, është një aditiv që ne kemi ashtu në Shqipëri, po gabimisht në një produkt shqiptar që sa kishte dalë, E242-shi, ne këto i thonë në Shqip përkthehet sterilizues i në gjendje të ftohtë. Do të thonë pihet lëngjet, s'ka nevojë të pasterizohen, mjafto ti udhësh këtë aditiv mren dhe i ke pasterizu, xerrusi i mikroflorës. Mjafto ti them që ky është i lejuar në Evropë. Sot po diskutohet dhe Australia se ka përdorur asnjëherë, se lejon. Dhe ne kemi gjetë këtë në institutin tonë, në pije shqiptare, kuptohet pije të sa po futura në tregë, se sot janë stabilizu dhe me këtë ligj në etiketimin 3 të shtij janë detyruar gjithë që çdo lloj aditivi, çdo lloj shtese ushqimore ta deklarojnë etiketë sepse i del në laborator.